Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Për afro çerek shekulli, regjimi monist privoi shqiptarët nga e drejta dhe liria e besimit. Pavarësisht insistimit dhe represionit të vazhdueshëm mbi fen dhe institucionet fetare, ai sistem nuk e pati forcën e pretenduar për të shuar dritën e besimit në zemrat e shqiptarëve. Nuk pati forcën të ndalonte as rritet, të cilat praktikoheshin fshehurazi.